Deputeti i Partisë Demokratike për Lushnjën, Samir Korreshi, ka ngritur shqetësimin për gjendjen e rënduar të infrastrukturës në zonën e Darësisë në njësinë administrative Ballagat. Përmes një postimi në rrjetet sociale të shoqëruar me video, ai denoncon amortizimin e rrugës kryesore që lidh mbi 10 fshatra me njëri tjetrin dhe me qytetin e Lushnjës, duke theksuar vështirësitë e përditshme të banorëve. Sipas tij, ndonse Darësia njihet për bukuritë natyrore dhe shpesh përdoret nga pushteti vendor apo qendror për imazhe promovuese, realiteti në terren është krejt ndryshe, me rrugë të dëmtuara dhe munges investimesh prej vitesh. Tani do t'ju tregoj rrugën europiane për Ballagat. Pra Ballagati, gjithë komuna, të gjithë fshatrat e saj, ajo Darësia e bukur që dalin gjithë politikanët në gjenën për foto, do ta shikoj se si pasaporta e saj europiane zbret. Pra rrugën që Ballagati zbret për në Europë. Kjo është e gjithë pasaporta, as 200 metra që atje, urdhëro situata, e si nga kjo është e gjithë rruga. Tu kaloj nusja për të marrë, gjithë fshati këtu kalon, e pati. Besoj nusën, shikohet çik pasaportë europiane, pak më lart, tham Darësia e bukur. Aty u shpjegova rrugën e lagjit si të cop. Tu është me të vërtet Toskan. Po rrugën e kemi si në Afganistan, e kemi si në Gaza, urdhëro. Denoncimi i deputetit vjen në një kohë kur banorët e zonave rurale vijojnë të përballen me mungesë infrastrukture bazë, duke bërë lëvizjen dhe zhvillimin ekonomik edhe më të vështirë.